Një rrjet social që për shumë që ka pëdën vetë. Ajo, Ursula, kur shi quiti, ushtarët Facebook-ët më si fyma. Pas ushtarët. Ajo, i quiti ushtarët. Kishte qenë mirë si kur të bëhet një ligjë për mbrojtjen e vlerave të luftës, edhe të votohet në kuvendin e Kosovës, edhe të ndalohet me ligjë njerëzve që të merren me UÇK-n, deri në vitin 1999, 12 qershor ose 10 qershor. Për pas luftën, për individa caktum, për Ise Berishën që merët me politikë, merë o gjithë ditën me Ise Berishën, po më su merë me luftën e Ise Berishës. Rjetet sociale s'mund është minol, ata shkojnë që ka dojnë. Po fjolla publike e njerëzve transeshëm, si që është e profesorit ndërum, ka peshë, dhe energji negative, si kur e profesorit që nuk e besoj, që në shpirtin e vetë e kashtu, dhe të tjerve, më mirë është atë energji negative, ta drejton ka Serbia, sepse e tha edhe deputeti Berisha, po mos kishin lufta UÇK-s, aj nuk e kish majt teatrin që e ka majt në lagjen ku jeton vetë. Të Dodona, po. Për tjetër është e rruga për tek. Tjetër është e Farrokh Begollit, ka qenë. Mirë po, lufta e ka shliru edhe ata, që aj të merët me aktrim dhe të dolin zonësat, ose aktuar të pimat njërëve në Kosovë që kanë dalë për shkollë stine. Kështu që është doshtë, ose duhet me qenë një legjë, që anë dalën njërëzë publik të deklarohen për vlerat e luftës dhe për njërës të luftës. Unë që shto më ndaj. Soj përket këtyne që shkrujnë, është mirë që medjat me o kufizu drejten. Që te si lardë, mos mi thirë në emision, ata njërës cilët nuk kanë kontribu për këtë vend. E ka thonë edhe komandonti zonë Slopit, Rustem Mustafa, që është shumë keq me i thirë në për studio televizive njerëz cilët nuk kanë dhonë asë një kontribut për lirinë e Kosovës. Ose ata të cilët halua kanë mendin Beograd. Me trashëgimi